Gjatë monitorimit 2 vjet me radhë që nga hyrja në fuqi e ligjit kundër duhanit në Kosovë, janë shqiptuar gjithsej 38.250.000 euro dënim, ndërsa në gjykata janë dorëzuar 319 lëndë për shkelje të këtij ligji. Këto të dhëna u paraqiten nga menaxheri i programit KAC Arben Lila. Është e kuptueshme që vitin e parë nuk ka pas shumë dënime të shqiptuara se nuk ka pas shumë vendime. Kërkesa për nisjen e procedurës për kundërvajtje nga Inspektorati Sanitar, sepse në fillim është respektu shumë mirë dhe popullata ka qenë e vetëdijsuar. Ndërsa shefi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Kosovë, Skënder Syla, vlerësoi se kostoja që si qytetare paguajmë për blerje të duhanit është shumë e vogël se ajo që paguajmë për trajtime shëndetësore nga pasojat e duhanit. Kostoja të cilën ne si qytetarë të Kosovës e paguajmë për blerjen e produkteve të duhanit është rreth 100 milion euro, po 10 miliona euro të tjerë shkojnë për trajtimin e personave të smur nga kanceri, nga smundjet e zemrës, dhëndëve të gjakut dhe pothuajse të gjitha smundjet e sistemet tjera. Për respektimin e ligjit kundër duhanit ishte i ngarkuar Inspektorati Sanitar. Vitin e parë kemi qenë më shumë të fokusum të japim akvendime për çështje zbatimit ligjit, të japim kohë subjekteve që të zbatojnë ligjin vetë tiju, të mos marrin masa më rigoroze, por se është pa që me kalimin e kohës, disa prej tyre nuk janë duke respektuar ligjin edhe për atë arsye është bën masa e gjobave, konkretisht prezente është pak më shumë. Gjyqtari i gjykatës themelore në Prishtinë Murat Paçarada tha se ka pasur kërkesa nga inspektorati që ishin të pakompletuara. Gjyqtari edhe punon në bazë provave, gjykon në bazë provave, gjykon në bazë fakteve. Nuk gjykon në bazë thonave apo në bazë që e kanë apo. Kështu që kërkesat vërtet kanë qenë shumë të mangëta. Ligji për duhanin në Kosovë ka hyrë në fuqi në maj të vitit 2013.